Me Ferizaj, unë bajtë mbledhje përkujtimore, kushtuar politologut Ramush Tahiri, cili vdicë të premten, meq familjar, politikan e bashkëpuntor, ishin të pranishem në të bimë për të ndëruar jetën dhe veprën e Tahirit. Teatri Ferizaj ditën e shtu nuk duk ndryshe. Të gjithë personat të cilët hyni në këtë ambient, arsye e kishë nderimin e veprës dhe jetës së të ndjerit, Ramush Tahirit. Djalit të ndjerit, Krishnik Tahiri, tha se kishte endë gjëra që do të namëson të babaj. Për nënën, ka qenë partner shëmbullor, të jetë bërshnik, dikush të ofranë mbështetje për qfar dhe problemi, për paj për me nduras një ato të tia për mua edhe Valdrinin, atë që ofërt, sa mund të jetë një babo prej të qenit, babo perfekt. Ndërsa shokove i bashkëpuntorve të ti u kishtë e lën fjalë që të jenë të fort, që farë do që të ndodhë? Bëhëm i të fort, sepse kështu do të dëshiron të aji të basho në gjdo situat që nga donë të shumë si dhe kolegë e leti qoftë, toka e Kosovës të cilë në donë të shumë, pa interes, nuk kërkoj as gjen nga ajo. Fati në lidhi shpesh në ndërmarjet përbashta dhe misioni të një kohët dramatike tjetë të sonë komtare, që rikujtoj sot në këto momente piklimi dhe kontemplimi të thellë me dhimbje të rënduar për një mik të shtrenjtë dhe koleg të nderuar. Të rënd lajmi i për vdekjen e Tahirit e cilsoi kryetari i Ferizajt Agim Aliu. Zemra jon pikon dhëmbje. Shpejt na dhëlam të mirën. Mbyllë syt po gjithë një, por asnjëherë nuk tretet kujtimi për ty, veprat tua që skalitin mbamendjen e shoqërisë. Ramush Tahiri ishte gazetare krye redaktor në Gazetën Rilindja, pastaj këshiltari presidentës ati fete Jajaga, e në gjadaci dirisa ishte kryetari parlamentit të Kosovës. Viteve të fundit ka qenë pjesë aktive në diskutime, analiza e opinione për aktualitetin politikë.